Fillimisht Siljanovska Davkova e tani Hristian Mickoski shkaktuan reagime në Greqi për mos përdorimin e prapashtesës e Veriut. Mediat e fqinjit jugor janë të mbushura me raportime për retorikën e përdorur në Maqedoninë e Veriut. Siç dihet, presidentja e re Siljanovska Davkova refuzoi ta përdorë e Veriut gjatë betimit në kuvent. E të njëjtën gjë e paralajmëroi edhe Hristian Mickoski. Por kryeministri i Greqisë kërcënon se nëse kjo sjellje autoriteteve të reja vazhdon, atëherë rruga drejt Bashkimit Evropian do të mbetet e mbyllur. Nëse disa mendojnë se nuk do ta respektojnë marrëveshjen, duhet të dinë dy gjëra: së pari se rruga e tyre për në Europë do të mbetet e mbyllur dhe së dyti, memorandumet që duhet të ratifikojmë nuk do të ratifikohen derisa të arrihet respektimi i plot. Respektimi i plot nga qeveria e re i asaj që parashikon marrëveshja. Kryetari i VMRO-DPMNE-s, me shumë gjasa dhe kryeministri i ri, Hristian Mickoski, thotë se në vend të urimeve morën një politik muskujsh nga Greqia. Očekuav čestitka od našiot južen sosed. Namesto toa dobivme za žal politički muskuli. Ne očekuvam odnosite pomeđu dvete države da se temelat na politički muskuli. Mickoski thot se marveshja nuk i pëlqen as VMRO-DPMNE-s dhe as demokracisë së re, lideri së cilës është Mitsotakis, por për dallim nga Greqia, ajo është pjesë e institucioneve të Maqedonisë dhe është realitet. Megjithatë, ai shton se personalisht nuk do ta përdor prapashtesën e Veriut. I do të kadavam izjave, do të ka sobrakjam pred vas novinarite, i as a očekuam toa da bide i način nanesuanje na predsedatova Siljanovska, da se korista terminite Makedonija i pridavkata makedonski, бидејќи на тој начин, според нашето толкување на преспанскиот договор, немаме прекршување на истиот. Për ish nën kryetarin e LSDM-s dhe ish deputetin Jani Makraduli, kjo retorike Mickoskit është rrezikshme. Gospodinot Mitsotakis vika, jas go prifativ dogovorot, iako meni ne mi se dopadja kakvo i se rešenijata za makedonskata nacija i makedonskiot jazik, a od druga strana, VMRO-DPMNE vika, е против тоа дека некој ги етаблирал македонската нација и македонскиот јазик. Така да, зборам во документот, иначе тука немаме дилема со години. Затоа велам, опасна е таа реторика. Јавувам дека функцијата председател на Македонија. Пас декларата солемне та Силјановска Давковас, ku nuk e përdori termin e Veriut dhe pas reagimeve nga Greqia, reaguan edhe zyrtarë ndërkombëtar, të cilët thanë se marrëveshja e Prespës duhet të respektohet.